Rikthehemi në Real Story me ministrin e punëve të brendshme zotin Sander Lesha, i cili në fakt kalon edhe seancën e parlamentit, e cila po vazhdonte ku diskutohet edhe një ligj i rëndësishëm atje për disa korrigjime apo jo zoti Lesha në ligjin për policinë apo jo? Disa ndryshime. Disa ndryshime, pse do t'ju pyes pasi në fakt ka ndeshur është një ligj që ka ndeshur dhe oponencën e komisionit për katës dhe të deputetëve të partisë majorancës tuaj, me një fjalë. Si e keni pritur këtë? Me qetësinë e nevojshme dhe me mirëkuptimin e nevojshëm, parasysh se oponenca debati është kreti domosdoshëm. Nga oponenca nga debati vetëm përmirësohen gjërat dhe edhe ligjet edhe projektet përmirësohen. Okej, po do të pyes pak për këtë, por fillimisht për thelbin, çfarë synon ky ligj? Jo, ne kemi një situatë të trashëguar në policinë e shtetit, për e cilës rezulton një numër i madh mungesash në organik. Kryesisht në nivelin e poshtën të saj, në nivelin e nënkomisarëve, pra oficerët është kati i parë i gradave në hierarkinë e policisë shtetit. Duke qenë se akademia nuk ka funksionuar për shumë vite, akademia e sigurisë, janë krijuar këto mungesa të mëdha, të cilat e bëjnë shumë të vështirë plotësimin e misionit policisë shtetit. Dhe në qoftë se ndjekim sistemin aktual, do në duhet presim një 4 deri në 5 vjetë për të filluar mbushjen e këtyre boshllëqeve. Po janë shumë. 5 vjetë janë shumë. Pra ju tani do një të hapni dyert e policisë dhe për ushtarakët, apo jo? Jo, nuk është, kjo është, gjithmonë ajo gjë më pak e rëndësishme me rëndësinë më të madhe këtu. Por në thelb ne duam të hapim dyert e policisë për studentët e universiteteve, pra ata që kanë mbaruar universitetet. Ky është thelbi dhe rrisia më e madhe e ligjit. Përgjithsisht, ligji aktual ka paskonceptuar një polici disi hermetike, në të cilin mund të futesh vetëm duke filluar punën si punonjës si thjesht policie, duke bërë një karrierë atje, duke bërë një shkollë policisë, pastaj duke bërë edhe 3 vjet bachelor e kështu me radhë. Pra, dhe parashikohet në një kohë shumë të gjatë. Ndërkohë që kjo ka krijuar këto mungesa të mëdha që thashun. Tashi për t'i adresuar, për t'i mbushur këto boshllëqe në strukturë, ka dy mundësi, ose të presim, që mas 5 vjetësh të fillojmë me mbushjen, ose të ndërtojmë një urë tjetër, të hapim një port tjetër, prej ka mund të rekrutohen oficerët policisë, ashtu si që kanë dhe gjithë policitë e kësaj bote. Dhe ajo që synojmë ne, dhe që besoj sonte, ose nesër do të legalizohet përfundimisht nga Parlamenti i Shqipërisë, është që të marim të ri që kanë përfunduar universitetet, të ri excellent, ose shumë të mirë, dhe të fusim në Akademinë e Sigurisë, të bëjnë një kurs për katës, për oficer policie, dhe të fillojnë punën në strukturat e policisë. Për sebe më të, jo vetëm për të rinuar, jo vetëm për të mbushur numrat, pra për të qenë në regullë me sasin, për në radhë parë për të bërë një nërhyrje të rëndësishme cilësore në policinë e shtetit. Ne duam që në policinë e shtetit të fusim të rinjë që kanë studiuar dhe kanë mbaruar shkolla mirë, kryesisht në fusha jetike për hetimin, si që janë ata që kanë mbaruar pra ekspert ose profesionist në fusha ekonomisë, e financave, e informatikës, elektronikës dhe jurisprudensës. Këto janë 5 fushës për e cilave ne duam të tërheqim një numër të konsiderueshëm dhe besojmë që shumë shpejt me hapjen... Po si do të mbushim vendi një juristi që pretendon të marrë një rrogë të caktuar të mirë, që të punoj oficer policie që ka ato rroga që janë, jo, deste krahasuar me... Pra... Fatkeqësisht, ose fatmirësisht, nuk do kemi punë vështirë këtu, për arsye se sot të diplomuar nga universitetet tona që janë jurist, janë inxhinier, mjek, ekonomist, e tjere me radhë, punojnë në punë shumë herë më të papaguara edhe shumë herë më të vështira se sa policia. Kemi shumë për e tyre që punojnë si policë të thjeshtë. Me qindra për e tyre aplikojnë për të bërë punojnë si të thjeshtë policie. Pra, me qindra nga ata që kanë bërë një shkollë të lartë dhe kanë një diplomë në gjepë. Me qindra tjerë shkojnë e aplikojnë për të bërë ushtarë. Qindra tjerë i kemi kamarierë, qindra tjerë i kemi shoferë, e tjere me radhë. Se kjo është pjesë e produktit e i sistemi arsimorë që është zgjeruar deri në kufit e absurdit nga numrat dhe të diplomuarit nuk gjen një mundësi të përshtatshme punësimi për shkak të morisë së madhe, pra ofertës së madhe, se gjithë e mësojnë shkollë ofertën dhe kërkesën, dhe ne kemi një ofertë shumë të madhe të diplomuarit që ishë në trek, kështu që nuk besoj që ne do kemi vështirësi për të gjetur
djem dhe vajza të shkolluar mirë dhe të gatshëm për të shërbyer. Atëherë pse kundërshtojnë deputetët socialistë? Pse kanë kundërshtuar disa deputetë socialistë këto ndryshime ndihmë? Ka qenë komunikimi është gjithçka. Ju e dini më mirë se unë se çfarë është komunikimi. Ne ishim në një situatë të një lloj emergjence, të paktën unë e konsiderova si emergjencë në momentin që erdha dhe e konstatova këtë boshllok të madh, sipari në numra dhe së dyti të një boshllok dramatik në specialitete. Pra në strukturat tona të timit, numri i punonjësve që ka një background profesional të dedikuar fushës, pra nga ekonomia, nga financa, nga informatika, jurisprudenca dhe elektronika, është pothuajse simbolik, për mos thënë inexistent. Dhe në kushtet e një krimi të sofistikuar, i cili sot më shumë se çfarëdo është krim ekonomik, është krim financiar, është krim kibernetik, kryesisht në këto fusha, ne nuk mund t'i adresohemi këtij krimi duke përdorur instrumente të papërshtatshme, duke përdorur punonjës policie të patrajnuar, të papërgatitur për të marrë me këtë çështje. Atëherë pra unë e konsideroj emergjencë, edhe në pikpamje sasiore, pra mungesa e numrave, 315 nënkomisar mangut, pra rreth 25% e numrit total mangut, që është shumë. E dyta, një mungesë edhe më dramatike në specialitete, duke e konsideruar emergjencë, vepruam shpejt. Duke vepruar shpejt, komunikuam pak. Dhe duke komunikuar pak, krijuam keshkuptime deri tek deputetët, të cilat u zgjidhen në procesin e dialogut në parlament, në komision, dhe në përfundim të procesit, e gjitha ka rezultuar në një formulë mjaft përshtatshme, mjaft optimiste, e cila besoj është një lajm i mirë për policinë e shtetit dhe për shoqërinë tërësi, për arsye se ne me këto hapa do të mundsojmë që policia të bëjë një kërcim të rëndësishëm ka modernizimi përmes futjes së një kontingjenti solid profesionistësh të fushave deficitare. Me thënë drejtën, në një vështim par kur temi mora vesh lajmin dhe reagimet dhe kundërshtit, unë mu duke sigur zbulova sindromën e vjetët Partisë Socialiste, atë të absorbimit me vështirësi të element vetërin. Dhe aqë më tepër që ju temi pasuat, nuk po themë zëvënsuat, po pasuat në postën e ministrit brendshëm, një nga temi figurat historike të kësaj partia, zotin Gjafaj. Mendoni që kjo lloj sindrome ishte pjesë e kundërshtisë apo ishte thjesht? Nuk e besoj. Sigurisht që zoti Gjafa është një figurë vërtet me shumë histori në PS, ndërsa unë jam njëri me zero histori në PS, pra kontrasti këtu, po doli të bëni një kontrast, është absolut. Por nuk besoj që kjo ishte ka të bëjë me këtë rast. Për arsye se pavarësisht mungesës historisë time në Partinë Socialiste. Jo, zoto që s'keni historinë tuaj. Jo, kam histori tjera pa fund. Jashtë asaj partie. Por mbështetja e grupit parlamentar ka qenë unanime. Miratimi im në kuvend, pra i emërimi im në kuvend, ishte me votë pa cënuar të plotë. Kështu që principialisht, grupi parlamentar i PS-s e kam shtetur, dhe sigurisht që e mbështetë ushtrimin e detyrës nga ime, por kjo s'do të thotë që ne kemi një pakt heshtje me njëri tjetrin që çfarë themun pranojnë ata apo çfarë thotë qeveria pranon grupi. Aty ka një dinamik mjaft interesante, do të thënë që po edhe më pëlqen kjo dinamika e përplasjes e kundërshtimit në princip për principe. Është vërtet që një nga iniciativat e tjera të juaj, por dhe me mbështetjen e kryeministit, është ajo e krijimit një force tre policore, elitare, ka një të vërtet në këta? Jo, u bëjë një debat i mafë. Po fitet e për një, ndoshta krimin e një gjandarmarie moderne, apo jo që jo do mos do shmërisht tjetë në varsin e ministrisë brëndshme, po më tjetë në varsin direkt qeverisë, apo të kryeministrit. Faleminderit për pyetjen, se është pyetje e rëndësishme, dhe po i kushtoj atë kohën e nevojshme kësaj. U lakua shumë çështje ushtarakëve dhe në fakt u kriju edhe një lloj pasigurie, le ta themi, edhe në mes të disa personave të caktuar dhe vetë policisë shtetit, të cilët e presin me një lloj pasigurie faktin që ka ardhur një ish ushtarak dhe me idenë që kush vjen sjell me vete dhe ka krijuar një lloj paqartësie. Për veten time nuk jam i kësaj teorisë që kush vete diku duhet sjell me vete.
Dikur u thoja... E se drejti ku normale, është? Po do tjetë e limituar, se cilë do cilë ide dhe frym, po jo njerës, në thebë, nuk jam e këte. Ma dhe u kam pas të në shpesh, kur isha në ushtri, u thoja kolegëve të mi që kishim mësuar, nëse kjo është mësuar në vitet e fundit të demokracisë, krimi i stafeve personale. Unë së punoj do të me këta, duhet nëroj këta që të punoj. Dhe i thoja disa oficerit që... Ta dhe është i praktikë moderne kjo në gjithë administratë përëndimorë, a që kush vjen, thua që presidenti Amerikanë kur vjen dronë dhe pastrusët. Ja, me ndronë shumë pak, Amerika ndronë shumë pak. Dhe u thoja shpesh herë që oficerve të mi që, në që se hecim e këtë teori që, unë si komandant i madhë, du stafin tim, ti si komandant batalioni, du stafin tënd, a i kompanisë që është me poshë, do të vetin, i bje puna që a i komandanti togës në fund, dhe i dojë stafin e kësaj, po si pas saj logike, i bje që ne të nërojmë shqiptarët, se themi me këta shqiptarët së punohet, edhe du të nërojmë sa tjerë që tjenë, jo, nuk është kjo qasja, dhe nuk e kam unë këtë qasja. Jo, pak e mendojnë këtë në fakt. Nuk e kam këtë qasja, ne duhet të punojmë ata njerës që kemi, në që se jemi më të mirë se ta, leti mësojmë, në që se jemi më të përgushtuar, më të ndershëm, leti motivojmë, e tjera me nëse eksiston fide. Po ideja bazë ishe që të marim nga ushtria specialitetet munguare që Akademia Policisë dhe Policia nuk i kryon do të vetë. Ka shumë specialitete që policisit duhen, por që ajo nuk mund t'i kryoj. Dhe që nën vërtet, ushtria shqiptare i ka, se unë i kam vizituar ata në vatra të rëzishme lufte, kam pas fatin dhe janë dhe shumë të qmuar. Favorizuar, bile nga dhe të vlerësuar nga ushtrit partnerë. Dhe shpesh herët a kryet misione policore në vetën të ku angazhohen. Dhe tani në themi që në qofë se këtu në polici kemi nevoj për specialitetet veçanta, nga në tjetë në ushtri i kemi, përse mos t'i marim këto kur të kemi nevoj, kaq. Kaq dhe vetëm kaq. Kur të kemi nevoj? Kur të kemi nevoj? Jo kryimi një forcet përheshme, pra... Thjesht kur të kemi nevoj, pra të kryojnë strukturat në ligjore që... Jo, të plotësojnë, të hapi një kanal, si pas cilit, në qëse nëna duhet një specialist për lëndët plasër. Po ne kemi, po themi, shpesh herë në kamësuar shqiptarët bëndë dhe mina me celular. Shqiptarët, kriminellet e këti vendi, por kamësuar të bëndë këtë punë. Da duhet një kusht meret me këtë gjëra. Pra duhet specialist. Policia nuk e ka këtë ekspertizë? Jo, policia nuk e kryon vetë, ajo ka ekspertizë të trashguar dhe kryesisht të marrë nga forcet armatosurë, por vetë nuk e kryon, shkolla nuk e prodhon më një specialist të kësa natyre. Nërkohë që ushtria i prodhon, apo specialitetet tjera, në fushën e forcet speciale, forcet speciale dhe nuk i trajnon vetë Akademia e Sigurisë. Kështu që janë disa specialitetet, kryesisht nga fusha gjenjus, e kimis, e forcet speciale, të cilat ne mund t'i marim fare mirë nga forcet armatosurë. Dhe kjo është ideja, të hapim i derë për të marrë, ata që policis i mungojnë. Dhe kjo ishte një shqetësim që u kryua nga mos komunikimi, se s'padëm ko për t'a bërë një komunikim të theluar e të zgjeruar me njerëzit. Ta shpër janë besoj që janë zgjeruar të gjitha ta që kishin paqartësi për të, dhe besoj që... Nuk do kemi, thjesht do kemi hapje dyrës për këta elementë, nuk do kemi... Jo, kishe pikën e dytë që ka të bëjë me gjandarmerinë. Gjandarmerinë. Ta shi do t'ju themë një qka që meritojnë vëmendit madhe publike. Shqipëria është një vend që, po t'a shiko shu në aparencën e vetë, duke si një vend me një polici shumë madhe, duke shumë policorë. Ka prezencë, ka gogja prezencë. Pak të në vizuale ka prezencë. Besoj që këto ditë është bërë zero, por e kemi patur dherë tani. Në fakt, këto ditë është bërë më shumë se kemi pas të protestat dhe kanë qënë kërët dëtyrës. Jo, të protestat, jo, vëthem në rrugë të vendit e këto, nuk i shef më. Se jo është, në fakt? Po, leta të themë, të përqindrojmë dhe kjo e gjandarmëris. Ne kemi pak policë. Ne jemi vend që kemi shumë probleme, shumë probleme, dhe shumë pak policë. Shqipëria ka rrëth 334 policë për 100.000 banorë. Nërko që kjo shifrë është nën mesatarin e Europiane. Dhe mund të krasobi me këto venet skandinave, me këto venet nordike, ku... Unë në jërë s'ka nevoj fara dhe për policë. S'ka probleme, që më shumë... Dërsa, në kjo se krasobi me venet e rajonit tonë, ne jemi, po thuj se, në gjysmën e tyre, pra në gjysmën e numërit të policëve për frymë, krasuar, po themi, me Greqinë, me Italinë, me Serbinë, me Kroacinë, me Italinë, nuk dhe i përmenda pa jo, e shumë vendet tjera, jemi afërsisht në gjysmën e nivellit të përfajtësimit policë, oficer ose përlojnës policie për frymë popullësie. Ndërkohë që kemi shumë probleme,
Ndërkohë që kemi pastaj edhe një terren jashtëzakonisht vështirë, i cili për të arritur, për të kontrolluar do shumë më tepër forca se sa po themi. Po e mendonin seriozisht krimin e kësaj. Po e mendojmë seriozisht zgjidhjen e këtij problemi. Cili është zgjidhja? Si. Ka dy zgjidhje. Ose le të shtojmë forcat e policisë, okay. Dhe kërkohet një numër i madh për të arritur në të njëjtin nivel me vende të tjera. Pra për të arritur, qofse ne duam të arrim në të njëjtin nivel policë për frym me vendet e rajonit, ne duhet të shtojmë 2 deri në 3000 forca policie. E cila do të ishte një barë shumë e madhe dhe po thuaj se një opcion i papranueshëm politikisht, politikisht, i peguar nga financat. I peguar nga financat, por besoj do kishte debat shumë të madh brendshëm. Do kishte debat, por kjo është, në qoftë se ne duhet ta afrojmë të njëjtin standard, se gjithë themi që ora kur del malxhi është shumë bukur, funksionon mirë, por kanë dy herë më shumë policë për frym se sa ne. Ky është opsioni i parë, ose të themi që një pjesë të ushtrisë, e cila është e përgatitur, e trajnuar, e motivuar, e pajisur, etj. Etj. Ti japim edhe një mision policor. Këta djem që i përdorim në Afganistan apo të tjerë, kur si përdorim në Afganistan apo në një luftë tjetër, kur i kemi këtu, do themi që ok, do t'u jap një kapel tjetër, edhe do të funksiononi në funksion në shërbim të rendit të qetësisë, të sigurisë publike. Siç funksionon në shumë vende tjera të botës, gjendarmeria, për shembull në Itali ka rreth mbi 100.000 karabinierë. Ato janë pjesë e forcës armatosur, siç po, sepse ata në fakt i përfaqësojnë edhe Italinë në misionin e vendit. Karabinierët janë. Sigurisht. Por në kohë në apo gjendarmeria franceze. Gjendarmeria franceze apo Guardia Civile spanjolle apo të tjera, Holanda. Këto do jetë në varësi të kujt, zoti ministri? Nuk kemi një përgjigje për këtë. Ka modele të ndryshme, ne kemi shtruar thjesht nevojën. Paktën unë e kam identifikuar këtë nevojë të rëndësishme që ne, në qoftë se duam më shumë rend, qetësi, siguri, kontroll territori, ne na duhet më shumë forcë, na duhet më shumë kapacitete njerëzore, por edhe teknike. Ju nuk do kishit problem që kjo forcë gjendarmerie që mund krijohet, me cilën unë jam parimisht dakord, pasi i vlerësoj shumë ushtarakët shqiptar. I vlerësoj policët, por i vlerësoj shumë ushtarakët shqiptar që kanë punuar në rrethana dhe punojnë në rrethana shumë vështira jashtë. Para një viti kam qenë mes tyre në Kabul. Ju s'do të kishte problem që kjo mos ishte në varësi të ministrisë së brendshme, po ishte për shembull në varësi pushtetit lokal apo jo, direkt ka përvoja të kryeministrit apo dëgjoj. Për këtë ka përvoja është ndryshme. Nuk është çështja që do shpjegim diçka. Forcat e gjendarmerisë janë të pranishme, po thuj se në shumicin e shteteve të kësaj bote. Mungojnë kryesisht në pjesën veriore të Europës dhe të Amerikës. Nuk është në traditën anglo-saksone kjo gjendarmeria, nërkohë që në pjesën jugu i Alpeve, e poshtë, pra filloj nga Franca atje, po thuj se është, po në shtetet tjera të Amerikës, Latinë, të Afrikës, të Azisë, është po thuj se kudo. Në përgjithësi, këto janë struktura që janë pjesë e forcës armatosur. Dhe policia, pra Ministria e Brendshme, i përdorën pikpame operacionale. Për nuk i ka të vetat. Nuk i komandon. I thret ndim, po nuk i komandon. Jo. I ka në komandë përsa ko i ka. Ato veprojnë si policë. Por ama ushqen, organizohen, stërviten, pajisen nga ushtria. Dhe në rast se, një rast situatet caktuar ushtarake, ato shkojnë dhe vazhdojnë të bëjnë shërbimin në ushtri. Nëse në kohë normale paqe, ata bëjnë detyra policore nën autoritetin e Ministrisë së Brendshme. Të Ministrisë së Brendshme. Nuk ka praktika në varësi të kryeministit apo të presidentit përgjithsisht, jo. Kjo është pak a shumë situata, por kjo meriton një diskutim të madh publik. Kjo nuk është një çështje që ne do të nxitojmë për të marrë vendime të shpejta të njëanshme, për këtë kemi kohë për diskutuar, sepse ne kur kemi pritur 30 vjet me këtë sistem që kemi, mund të presim sa kohë tjetër nevojshme për të arritur në një konsensus të mirë fillë, se duhet të arrim një konsensus për këtë, nëse ne duam që të investojmë diçka më tepër për sigurinë. Nëse jemi të kënaqur, le të jemi të kënaqur me kaq sa kemi. A jeni ndjeni siç jam unë që kjo ide mund të ketë qenë pjesë e një përplasje në ditët e fundit midis kryeministit dhe ministrit Nikje, zoti Xhafaj? Nuk jam ndjeni dhe nuk besoj të ketë qenë një përplasje, se për arsye se këto zoti Xhafa, zoti Rama i kanë bërë të qarta të gjitha pyetjet që janë ngritur rreth këtyre çështjeve dhe nuk besoj që kjo është shfaqur ndonjëherë si temë. O di që këtë çështje unë të paktën me zotin Rama e kam diskutuar që në vitin 2013 kur kam filluar detyrën si këshilltar i sigurisë kombëtare. Kjo mund të jetë në gjenezë një ide juaja.
Jo nuk më them se është kjo është një ide e vjetër. Është një ide që qarkullon, herë ngrihet, herë shuhet. Shqipëria e ka filluar historinë e saj si shtet duke pasur një gjandarmëri. Një gjandarmëri eficiente, të trajnuar që në 1912. Që në 12-ën është krijuar gjandarmëria kombëtare, gjandarmëria shqiptare, e cila ka vazhduar funksionin deri në 30. Trajnuar nga të huaj që atëherë. Trajnuar nga të huaj dhe ka qenë një strukturë mjaft eficiente, e cila siguroi, si thua, hap e shoqëroi shtetin shqiptar në hapet e parë të jetës tij, pra nga 12-a në 39-ën. Pastaj ndryshimi i regjimit solli ndryshime tektonike që ju ne dimë, dhe tani ka filluar të rifsillet në diskutimin publik, tektuk dhe politik, kjo ide. Ideja për më shumë siguri me të njëjtat kosto. Se në këto kushte që flasim ne, nuk themi që të shtojmë kostot. Kosto e kësa, po do jenë po të njëjtët që i përdorim. Në kohë pashe për... Pra, ato trupa ushtarake që sot... Që përdorin atë në emergjenca civile, ato përdorin. Përdorin në emergjenca, sigurisht. Po tani do futen më full time në kohë po, punë. Po, të futen më shpesht në funksionet të caktuara, kryesisht në rendin publik, në menaxhimin e kufive, në kontrollin e akseve, në ka një gamë të caktuar operacionesh ku ata mund të ofrojnë shërbim me cilësi të lartë dhe me koston më të mirë të mundshme për neve. Zotë ministër, shoh që keni rikthyer vëmendjen ndaj trupës policore. Veshjet, prania fizike, barqet. Me thënë vërtetën, janë çështje të cilat ne si qytetar tim vënë në re, me thënë vërtetën, kur pash pak ditë më parë themelimin e ushtrisë Kosovës, dhe shikon, nuk ka se si mos mallëngjesh, kur shikon atë mrekulli uniformash, respekt për shtetin dhe për simbolet e shtetit, dhe në fizikun e atyre djemve dhe vajzave. Dhe besoj dhe jube si ushtarak, pa. Besoj ju a bën këtë klik ajo gjë. Në fakt, pati një vëmendje shumë të madhe, duhet thënë, merit e madhe i takon periudhës kur ministria u drejtua nga Sajmi Tahiri, i cili edhe në cilësinë e ministrit të brendshëm, por edhe me zellin e politikanëve, themi, i kushtoi një vëmendje forcës policore, freskimit të saj me djemtë me vajza të ri, me uniforma të reja, në një farë mënyre duke shtuar respektin për këtë forcë policore. Më pas gjatë xhafës pati një vëmendje tjetër, pra vëmendje ndaj operacioneve, ndaj rezultateve, kishte një emergjencë e kanabisit. Por u dukë si kjo vëmendje ra ndaj trupës policore. Shoh që ju po e riktheni sërish. Jo, së pari do të them që unë kam filluar ditën time të parë të punës duke mënyrë simbolike tek ne aty te Ministria e Brendshme nga ana e Teatrit Kombëtar është një memorial ku janë ca yje të vendosur në një mur që simbolizojnë policët që kanë kryer detyrën gjatë këtyre viteve të demokracisë tonë dhe që janë shumë. Një numër shumë i madh policësh kanë dhënë jetën për këtë vend. Dhe duhet të them që si asnjë organizatë tjetër, madje as si forcat armatosura, policia e shtetit ka paguar një çmim shumë të lartë për ne, për sigurinë tonë. Dhe nganjëherë ka paguar një çmim të lartë përballë marrëzisë tonë. Dhe për këtë arsye, policia e shtetit si organizatë meriton respekt, jo vetëm respekt, se respekti është shumë pak. Meriton respekt dhe mbështetje të plotë nga të gjithë, jo nga ministri që ka bërë detyrë, por nga gjithë shoqëria. Sigurisht që ne tentojmë, jo ne, por në përgjithësisht tentojmë që tek policia të shohim problemet. Nuk shohim ato që bëjnë, por shohim ato që s'bëjnë. Nuk shohim ato që është i mirë, por shohim ato që është jashtë parametrave. E në këtë kuptim u them që vëmendja ndaj saj e ministrit është detyrë. Dhe e kam absolutisht një ndër prioritetet e mia të mëdhaja që të fokusohem tek motivimi i trupës policisë për të shërbyer me dinjitet dhe me ndershmëri ndaj interesave të vendit dhe ndaj sigurisë tonë të përbashkët. Dhe për këtë kërkohet shumë gjëra. Kërkohet investim, kërkohet që të investojmë tek të gjitha. E para tek mendja, tek trupi, tek zemra e policisë, në mënyrë që ata të jenë aty ku duhet të jetë një trup policore e një shteti që don së shpeti të rreshtohet në krahut e familjes europiane ku kemi ato trupa policore që ne tashmë pak a shumë i njohim, unë e ti dhe shqiptarët tashmë i kanë parë të gjithë dhe nuk ka asnjë arsye pse mos të jemi në kushtet e ngjashme. Ju përmendët Kosovën. Kosova ka fati që po i ngre nga e para. Dakor, po ishte shfaqje madhështore. Po i ngre nga e para. Ishte shfaqje madhështore. Uniforma, veshjet, disiplina. Kosova, po të shofështë e Kosova, aty brenda atyre trupave të Kosovës, shef një
një dashuri të pashfaqur tash 100 vjet. Ata aspirojnë për 100 vjetësh të kenë një policë të tyrin, të kenë një ushtar të tyrin dhe aty materializohet një ambicie shekullore e popullit shqiptar të Kosovës për ta patur këtë trup të tij, e cila është ekipi kombëtar numër 1. Se ne ngajherë ja kushtojmë gjithë vëmendjen ekipit tonë të futbollit, 10 vetëve, ndërkohë që ushtria dhe policia janë ekip kombëtar. Aty i vëmë ne edhe simbolet tona kombëtare etj. Dhe në fakt duhet që kështu ta konceptojnë ata veten, policia dhe ushtria ta konceptojnë veten si një ekip kombëtar, apo po në një mënyrë duhet të konceptojmë dhe ne, që janë një ekip që na mbron, po dhe na përfaqëson, sepse është një imazh i joni. Kështu që edhe në këtë pikë pamje, pra në të gjitha aspektet, qoftë aspektin e përgatitjes profesionale, po qoftë në aspektin e qoftë po desh edhe në aspektin e hijeshisë, ne duhet të investojmë që të kemi një trup policore edhe të ndershme, të fortë, por edhe të hijshme, sepse aty kemi investuar simbolet tona nacionale. E kështu edhe në këtë kuadër janë ato kërkesat që ndoshta kanë gjetur ndoshta edhe një jehon ngajherë pozitive, ngajherë janë pritur me një lloj qesëndije nga element caktuar të publik, ngajherë janë keq interpretuar dhe disa kërkesat mia, siç përmendat, si bëre një gest me Bart Barkut, që nuk përtoi, nuk përtoi, qëndron pavarësisht qesëndisë apo ironisë, është një problem që qëndron. Por nuk përtoj, që e kam përgjinishtruar dhe nuk përtoj ta përgjinishtoj prapë, sepse kur nuk mund t'i drejtohem një polici, si do qoftë, cila do qoftë dimensionet e tij trupore, t'i drejtohem atë gjuhën që u përmend. Sepse digniteti i njeriut është gjëja më supreme që duhet të na udhëheqë të gjithëve në jetën tonë. Edhe digniteti i një polici është digniteti i një njeriu plus. Kështu që por sigurisht edhe në respekt të këtij digniteti duhet që policia të jenë aty ku duhet të jenë në parametra fizik të duhur, parametra mendor, intelektual, profesional të duhur dhe mbi të gjitha parametrat moral aty ku duhet. Pak ju bëj gjithë për gënjeshtrimin dytë në pak kohë, pasi pak ditë më të mbarë për gënjeshtruat faktin që nga ministria juaj është bërë një deklaratë për procedim penal të disa pedagogëve dhe personave publik që morën pjesë në protestën e studentëve. Si është historia e këtij përgjinishtrimi? Sa herë që duhet thonë u rënduan në fakt zoti ministër, për mua si e shikoi unë sigurisht besoj ju kur thoni që ajo deklaratë nuk është bërë, po ndoshta u rëndua pak nga vonesa në reagim. Po sigurisht një herë sa herë ka një gënjeshtër, domethënë përgjinishtrimet janë lidhura janë reflektim ndaj gënjeshtrave. Kështu që jam i detyruar të bëj një përgjinishtrim të dytë për arsye të një gënjeshtre të dytë që qarkulloi ato ditë, të cilën dhe unë besova në fillim. Pra, përse reaguam me vonesë, ishte fakti që u duk shumë e besueshme. U tha që e ka referuar policia, unë nuk çekoj referimet e policisë në prokuri. Asë është detyra ime në fakt të di që sa veta referon në policia. Edhe tani që po flasim ne mund të jenë me 10 qytetarë që për shkak të delikteve të ndryshme administrative apo penale referohen në polici, kështu që nuk i çekoj këto. Edhe rastin e pedagogëve në fjalë në fillim e besova. Edhe më duk absurd, po thash tash ato kanë procedurë standarde dhe le të bëhen procedurë standarde, le ta bajmë barrën e përgjegjësisë morale publike, por kështu e besova vërtet. Pas insistimit dhe pas kërkova evidencë, ku janë dokumentat që vërtetojnë që këta janë dhënë për ndjekje penale. Dhe për habin time, më rezultoj që s'kishte. Dhe në këtë moment, bërëm dhe përgjeshtrimi, që thamë, na vje keqë po s'ka. Sigurisht që kishte qenë fare letë për ta vërtetuar kush do këtë punë, sepse në qose da njeri ju fillon një proces penal, i pari që e merë vesh është vetë personi i vënë në një proces tjilë, avokati ti, e tjera me rrë. Sigurisht që njoftohet, se nuk bën ndjekje të fsheta. Kjo është procedimi i fshehtë është ndaluar në një vend si joni. Kështu që ndjekje qardhje për gjithë ata që u bën situash me apo pa dashje si zëvendës. Si mendoni që ka dalë? Pra keni hetuar, për shembull, një nga idet mund të jetë policia bën një raportim ditor, ju e dini, në organet kryesore të vendit, a? Policia mbledh informacione pafunde, do të thotë. Nga 10.000 punonjës policie në një ditë mund secili prej tyre bën një informacion. Po, sa thonë që bën 10.000 faqe informacione. Mund të jenë informacione të cilat mund të kenë shkuar në zyrën e kryeministrit, në zyrën tuaj, në zyrën e shefit të shërbimeve, në zyrën e presidentit.
Ka shumë informacione të policisë. Dhe Befas, një nga këto zyra mund ta ketë rrjedhur në publik të shitur? Është bëhet fjalë për një rast tjetër? Po nuk e di, nuk duhet të spekuloj këtu. Unë di që informacionet e policisë prodhohen shumë, ndahen në shumë adresa dhe media merr shumë informacione të tilla, për arsye se ato një pjesë e madhe e tyre nuk janë të klasifikuara, që flasin për situatën penale në vende të tjera rreth. Jo, këto që nuk janë klasifikuara, them. Dhe diku prej këtyre besoj që kanë qenë përmendur ndoshta edhe emrat e pedagogëve në fjalë si pjesëmarrës. Sepse mbani parasysh këtë që policia bën raportimet e veta. Po raportime, ishte këtu, ndodhi kjo. Dhe po o mendoni që mund të ketë dalë për shembull duke pas parasysh dhe situatën politike, mund të ketë rrjedhur për shembull me ose pa dashje nga Instituti i Presidentit të Republikës? Jam do të mirë kuptoni që jam i dënuar që momentin që kam marrë detyrë që mos i shpreh gjitha dyshimet e mia kështu në publik. Jam është një lloj dënimi. Dhe po dyshimet i keni? Po dyshimet edhe i kam. Mbase disa prej tyre i kam edhe të verifikuara, por nuk ja vlen të diskutohen. Rëndësi ka kjo, që nuk ka asgjë të vërtetë në këtë histori, dhe kaq. Dhe do të mbite keq nëse do të ishte vërtet, për arsye se do të ishte diçka krejtësisht pa kuptim. Në një protestë studentësh, ku ka me disa mijëra studentë në rrugë, edhe pedagogë, e qytetarë të tjerë, ku policia është pothuajse inekzistente aty. Pra e ka lënë është shumë periferike po. E ka lënë atë skenën në dorë të protestuesve, duke u përpjekur që të balancojë midis interesit dhe drejtës për protest dhe drejtës për të shfrytzuar rrugët dhe sheshet e infrastrukturës dhe vendin nga të tjerë që nuk protestojnë, sepse kemi dy palë, dy interesa që konkurrojnë, po të dyja të ligjshme. Nëse te kjo e keni shkelur, te kjo e dyta, po okay, le të themi prevalon e drejta morale e studentëve. Sigurisht, sigurisht pra, kemi qenë në këtë balancën e vështirë për të zgjedhur atë qëndrimin strikt ndaj ligjit dhe bërjen pal me qytetarët që duan infrastrukturën për cilën kanë paguar në dispozicion. Dhe më besoni për këtë presionin ndjejmë për ditë nga qytetarët të cilët kanë vetëm një objektiv, të mbrinë sa më shpejt në një destinacion dhe nuk intereson asgjë tjetër. Dhe është e drejt legjitime e këtyre që duhet mbrinë në punë në orarin e caktuar, që të çojë fëmijën në kopësh se ka një e kështu me radh. Pra kemi patur këtë presion dhe vazhdojmë ta kemi, ashtu si kundër kemi edhe përgjegjësinë që t'u garantojmë studentëve tan, që janë fëmijët tan, t'u garantojmë të drejtën që të shprehin atë që kanë. Dhe në këtë balancë të vështirë policia sigurisht që është në mes, dhe kur je në mes, kthehesh në një lloj targeti. Por për fat mirë, ky incidenti i supozuar dhe i përhapur me shpejtësinë e elektroneve. Me qëllim. Me qëllim, sigurisht, padashjes nuk, lajme padashje nuk dalin. Ama, të pa qëllim të ishin komentet, pasa që u bënë bi një, kam patur dhe miqë të miqë që më kanë qërtuar rëndë, se si kam si policia jote, se këshu është këtë termi, koncepti, po. E këthejmë në sultanat, në gjithë do gjë këshu, dhe themi që policia jote, si kam si policia jote, persekuton, procedon pedagogët, kolegët e mi të djeshëm, se e kam bërë dhe këtë punë e pedagogët për shumë kohë dhe ndjeje pak keqë. Por për fatë mirës ishte e vërtet, mund t'ishte qënë, zdo t'ishte në i apokalipsë i madhe, edhe po t'ishte qënë e vërtet që t'ishte bërë një procedim. Por nuk është bërë, për fatë. Një pyetje të fundit para se shkojmë publicitet. Mendoni që këto janë protesta gjenuine studentësh, apo kanë ndikim? Keni informacioni që mund kenë ndikimet e tjera? Ne nuk kemi mbledhur informacione për protestet e studentëve. Nuk hetojmë, kështu që nuk kam informacione se çfarë ndodh atje. Nuk janë objekt për të zhvilluar veprimtari informuese mbi to. Për ne ato janë protesta studentësh për çështje të qarta, të mirë artikuluara dhe të mirë mbrojtura prej tyre. Sigurisht është çështje tjetër pastaj diskutojmë rreth përmbajtjes, por ne nuk kemi të dhëna, nuk kemi evidencë që të na çojë drejt përfundimeve të tilla të përfshirjes. Sigurisht që ne nuk jemi naiv për të mos ditur disa të vërteta bazike që çdo protestë e mirë, çdo qëllim i mirë, çdo lëvizje e mirë shoqërohet nga fenomene anësore të cilat mundohen të infiltrojnë, të përdorin, të keqpërdorin, të instrumentalizojnë, etj. Pra, rreth një protest të tillë, sigurisht, pa asnjë dozë naiviteti,
sigurisht që ka infiltrime, interesa është ndryshme, të gjitha llojeve. Brenda dhe jashtë. Të gjitha llojeve, do thotë që janë të gjitha llojeve. Okej. Okay. Publicitet në prerë e dytë e rikthehemi në pjesën e tretë me një intervistë pak me pjesë më delikate të intervistës, flasim pak edhe për raportet politike të Sander Leshajt në qeveri me institucionet. Mos harrojmë se çfarë shkaktoi fillimisht emërimi dhe pastaj dekretimi i tij për gati më shumë se 2 javë. Rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne dhe me ministrin Leshaj. Rikthehemi pas pak.